Besimtarët katolik në Lezhë dhe në të gjithë vendin janë drejtuar gjatë së shtunës në mëngjes kishave për të bekuar shportën e ushqimeve të festës së Pashkës, ku simboli kësaj feste mbetet veza e kuqe dhe buka e Pashkëve. Kështu nis rituali i festës së Pashkës. Janë besimtarët katolik e jo vetëm që bekojnë ushqimin për ditën më të rëndësishme, atë të ngjalljes së Jezu Krishtit. Ishte meshtari Edwin Salgado, ai që drejtoi meshën dhe kreu ritualin e bekimit të ushqimeve. Sikurse kena kremtuar gjatë këtë javë, kena kremtuar mundimi, vdekja, edhe do të kremtojnë gjëra më e rëndësishme për jeta e një krishterë, se është ringjallja e Zotërisë vetë, e Jezu Krishtit, i vetmi që kam poshtur vdekje, i vetmi që është ringjallur nuk ka vdekur ma. Edhe ky është lajmin e mirë. Prandaj ne edhe bajmë kë shenjë bekimit bukës, bekimi i bukës se do të hajmë ditën e parë mbas ringjalljes e Krishtit. Do më thanë një jetë të re, plot drita, sepse ai është drita e botës. Edhe ju që jeni duke dëgjuar këto fjalet jeni të ndryshuar, jeni të ndrysh, sepse Zoti ju ka dhënë këtë fat. Pashka është festa më rëndësishme për të krishterët, ringjallja e Krishtit, një simbolik me ringjalljen dhe nisjen e diçkaje të re. Kjo është simbolika e bekimit të ushqimeve, si një bekim që vjen nga prodhimi të mirave materiale. Bekimi i ushqimeve është një traditë e hershme ndër katolikët, pasi kërkohet bekimi të gjithë familjes përmes ushqimit. Pashkët kremtohen tek besimtarët katolik si ringjallja e Krishtit, ku përgatitja nis me shtatjavëshin e kreshmeve ose agjërimit.